Përshëndetje gjithve, Maxi përshëndetje, Valon Shpend. Është kënaqësi sot jem në kantierin e aeroportit ndërkombëtar të Florës, një aeroport të cilin ne duam që ta dorëzojmë nga ana konstruktive në fund të vitit 2024, për t'i lënë pastaj kohë edhe fazës certifikimeve, të cilat ne i kemi nisur apo jo si procese, pasi janë procese gjata, por për të bërë përfundimin e tyre dhe kolaudimin gjatë fillimit të 2025 deri në pranverë 2025. Tu në këtë moment e ndodhemi në vend qëndrimet, apo jo, pa, në zonën e Hebron. Sa vend qëndrime kemi? Këtu në fazën e parë do akomodohen deri në 8 avion të kombinuar white body, të avion të mëdhenj dhe avionet normal, por aeroporti në vetë është planizuar zhvillohet në 3 faza. Kjo është faza parë e zhvillimit të aeroportit, ishte qëruar pasaj në bazë numrit të pasagjerëve në fazat e tjera. Si kemi thënë gjithmonë, kjo është një aeroport i kategorisë 4E, pra është një aeroport i cili akomodon dhe ushtime transoqeanike, 4E-a definohet edhe për shkak të gjithë manualit të emergjencave, pra mënyrës të ndërhyrjes që kemi gjatë një emergjencë në aeroport. Dhe nga ana tjetër, nuk ka rënd temi që kjo është një pistë rreth 3.2 km, pra duke e renditur një nga aeroportet më të mëdha në Ballkan. Në momentin si jeni, në momentin që ne jemi sot këtu, unë shikoj që ka një turist mirë nga hera e fundit që ne kemi shën, përsa i përket ndërtesave që janë në progres në këto momente. Kemi terminalin, i cili është... Terminali është kamaruar në 30% të volumit të punimeve. Me këtë të terminali është dhe një ndërtim në konstruksion i lehtë, që unë besoj që do tjetë shumë shpejt pastaj ecuria, pra nga momenti që i hidhen pilotat, nga momenti që është bërë gjithë baza e ti, për të mbyllur pra me gjithë konstruksionin e lehtë, do jetë më thjeshtë. Shikojmë në fund, pra shikojmë kullën. Praktikisht kjo që shikohet është shohet edhe me një proces koordinimi midis palëve. Pra aktualisht drejtoria e aviacionit civil, aeroporti, doganët dhe policia kanë filluar punën për pasaktimin e kërkesave, vendeve ku do alokohen, për me qëllim kalkulimin e llogaritjes së stave të nevojshëm. Punimet po ecin shumë mirë. Pjesa e taxiway-t ka mbaruar gati 67% të punimeve. Pista që është e gjatë, voluminoze, është në 55% të punimeve të përfunduara. Po që është dhe pjesa më e pra, pjesa... gërmimi dhe kryimi i trupit është pjesa më e vështirë. Më e vështirë, kjo është zemra e aeroportit. Pjesa tjetër pra do jetë shumë më e thjeshtë. Kemi hequr pjesën më të rëndësishme apo jo balon. Dhe perimetri gjithashtu është totalisht i mbyllur. Është i mbyllur. Stresat asfaltike. Pra shkojnë në një kohë shumë më të shpejtë. Realizojnë shumë më të shpejtë stresat asfaltike që vërbëjnë sasi të madhe pra. Në shtator fillojmë shtrimin e pistës. Kështu që 55% deri në shtator është mjaftueshëm që ne ta bëjmë gati për kaluar në fazën e shtrimit me asfalt të pistës, vend qëndrimit edhe të rrugëve ligjore. Shikoni infrastruktura që fazën e parë është mjaftueshëm e gjerë për të akomoduar pa vonesa dhe kapacitetin e rritje. Kulla kontrolli po ngrihet, ndërkohë aeroport kontrolli ka filluar punën për dizenjimin e hapësirës dhe zhvillimin e procedurave. Siç dihet, është rekrutuar stafi, është trajnuar stafi dhe po prokurojnë të gjithë pajisjet e nevojshme për sigurinë e shërbimit të këtij aeroporti më kohë. Shumë mirë, kantieri i kullës duket më i avancuar në këtë moment. Ndërtesa pas kullës janë zertifikse, këtu kemi kullën, administratën, dhomat teknike dhe terminale. Okej, qartë. Pra ky është gjithë korpusi i le të themi operimeve këtu ku jemi. Tu puna është shumë intensitet sepse air controlli kërkon minimalisht 4 muaj, 5 muaj kohë në avans nëse ai pajisjet e vetë testoj. Prandaj ka prioritet në këtë moment ndërtimit dhe përfundimit dhe dorëzimi i kullës kontrolli i trafikut aeror. Ndërkohë, aeroporti ka filluar me procesin e prokurimit të pajisjeve, me qeshor fillon procesi i rekrutimit të stafit për të futur në trajnim. Okej, okay, keni nisur emrimet? Po, do më të thënë jemi në kontakt me aeroportin, me aeroportin e Vlorës, i thamë që jemi të disponushëm për të ndihmuar me kriteret që duhen. Ndaj, apo jo, rampa është ende. Dhe me programet e trajnimit. Ajo që është rëndësishme që të gjithë gjërat janë të lidhura bashkë. Pra prokurimi po bëhet, rekrutimi po bëhet, të gjithë aktorët që operojnë në aeroport po njihen hapësirat që kanë me qëllim kalkulimin e stafit dhe buxhetit kërkuara. Air kontrolli po progres shumë mirë në sistemet që do vendosin, në burime njerëzore, në organizimin e hapësirës aerore. Kështu që çdo gjë është në kohën e durr. Kuptohet që do franizohen pas procesit certifikimit nga ana e autoritetit aviacion civil.
shumë e rëndësishme kjo, megjithatë është e rëndësishme që të qëndrojmë në kalendar pasi nuk do ishte mirë dhe në rastin e aviacionit civil ne e dim shumë mirë që kohët janë përcaktuara sepse janë të bazuara mbi të gjitha konventat, rregullore ndërkombëtare etj etj. Pra nuk është se bëjmë dot gjithë diçka që ta shtymë më shpejt. Kështu që duhet bërë në bazë të një kalendari e gjithë puna e gjithë procesi pa lëvizur. Që mos kemi pastaj ato ankthet e muajve të fundit që në aviacion ti dhe nuk i mitigon dot, pasi ato janë kohët janë vendosura. Shumë saktë. Ndërkohë që këtu do të kemi tre core biznese që i quajmë ne, apo jo? Pra tre sektor të aviacionit, të cilat disa edhe i kemi pasur më parë, por disa edhe nuk i kemi pasur fare. Siç është rasti për shembull i mirëmbajtjes avionit. Mirëmbajtja e avionëve do të jetë një nga sektorët e rinj të industrisë aviacione që do të funksionojë në Shqipëri, kemi pasur disa kërkesa. Shpesh herë edhe s'kemi qenë të përgatitur ne në atë kohë se kemi pasur edhe më përpara për të operuar në këtë lloj sektori, po unë sot mendoj që jemi të gjithë gatshëm apo jo. Po po, domethënë është e vërtetë, janë tre modele biznesi që ka aeroporti i Vlorës. Shërbimi normal për kundrejt avionëve dhe pasagerëve, mirëmbajtja e avionëve dhe cargo, por mbi të gjitha këto ne shikojmë lidhje edhe midis programit NGAP akademisë. Ne kemi lëshuar edhe një program për sigurinë e burimit njerëzore të qëndrueshme në aviacion civil nën programin profesionistë e sërnesër të aviacionit, i cili kërkon infrastrukturë aeroportuale për trajnime, që Vlorën e shikojmë potencialisht shumë të mirë për të akomoduar dhe realizuar objektivat tona në lidhje me sigurinë e burimit njerëzore të së ardhmes. Këtu duket më mirë, do me thëmë këtu kemi një pamje qartë kantierit për gjitha ato pjesë të cilat ne folëm. Pra këtu jemi në përqëndrim, është pra, taxiway edhe pista, janë gjitha bashkë, po shikohet kjo është 22%, pra ndaj, qëta bëjmë ne gjithdo muaj shikojmë grafikun e punimeve. Muaj në kaluar pamë që këtu ishë 22%, burime një zorë shumë këtu, dhe po të shikosh mesatarja është pisoj, dhe overall në përgjithsi, dhe tash kemi realizuar 41 deri 42% të punimit të totalit të aeroportit. Shumë. Dhe si shtem, kemi realizuar pjesë më të rëndësishme për atyre punimeve, dhe me thënë, muat që ngelen për të mbaruar pjesën konstruktive, me të vërtet janë 7, por ama janë pjesët përmbyllëse të gjitha fazave që kanë qenë shumë vështira. Dhe si këtu ne jemi edhe në minus 2 nga niveli 8-et, dhe një pjesë shumë e rëndësishme për të zgjidhur ka qenë dhe drenimi i gjithë. Jo i vetëm i pistës, po i gjithë aeroportit, diçka që është në proces i mbyllur, apo jo se është edhe perimetri i rrethime. Deri tash 45 kilometra për qark aeroportit janë drenzhuar, pa janë futur, janë zgjidhur problemet e rëndësishme të mos përmbytjes aeroportit. Shkëlqyer. Tani përsa i përket akademisë, ku parashikohet akademia që të ketë vendodhjen e saj brenda në perimetrin e aeroportit? Akademia duhet të ketë akses në pistë. Pra, janë dy sepse ata bëjnë on-job training. Janë dy momente, godina e trajnimeve, që është një kërkesë për klasë, e zakonisht zhvillohet afër aeroportit, por sigurisht do të kesh akses në zonën e aeroportit për të kryer fluturimet trajnuese të pilotëve të rinj. Kështu që pa diskutim që akademia do bashkohet vetë afër një aeroporti. Tirana është një aeroport i ngarkuar, Vlorës është një aeroport me kapacitete, mund të jetë Gjirokastra, mund të jetë Kuksi, mund tjetë kush do për të siguruar networkun. Për vendosin akademisë. Për vendosin akademisë. Po kuptohet që janë shumë faktorë për ta vendosur. Është popullësia, aksesi në qendër, domethënë janë shumë faktorë që konsiderohet kur ti përcakton. Ne do të vendosim së bashku me partnerët pra anglez që kemi. Okej, po nga ana tjetër unë do preferoja dhe kemi thënë disa herë do preferoja që një pjesë e sektorëve të ri që do të kenë akses pra në aviacionin civil shqiptar, do të preferonim që të kishim në aeroportin e Vlorës edhe për shkak komoditetit që jep zona. Për si përfaqen që ky koncesion ka në dispozicion. Në rastin e Tiranës, ne sot operojmë në kushte shumë të mira, përsa i përket cilësisë, por nga ana tjetër ne e dim shumë mirë që na është dashur që të jemi inventor, kreativ. Se si duhet zgjidhet problemi i vendit atje, pra lokacioni ka filluar që të jetë pak për atë aeroport kaq të madh. Kështu që është shumë e rëndësishme që këto sektor të rit testohen në Vlorë, siç është rasti i mirëmbajtjes së avionëve, apo siç është rasti i një kargo që do të shpëjë gjithë Republikës së Shqipërisë, pra do jetë një kargo e Mirfield për të shpërndar apo për të sjellë mallra nga kudo në botë. Ndërkohë që dhe akademia kërkon që të ketë, siç tham, pra për trajnimet në vendin e punës, që ne ndryshe i quajmë në aviacion on-job training, do jetë
se zbën e lidhur me një nga aeroportet. Dhe ky aeroport e ka komoditetin për ta pasur akademin këtu. Dhe për të të drejtën, me gjithë ndërlidhjen infrastrukturore që ne sot kemi, nuk kam asnjë lloj problematike që ti të jetosh në Tiranë dhe të vish në shkollë në Vlorë për një orë e gjysmë. Dhe të kthehesh sërish në Tiranë apo të qëndrosh 5 ditë këtu dhe të kthehesh në fundjavë. Kështu që për ne është e rëndësishme që të definojmë se ku do të ndodhet akademia, duke qenë se do të përgatitemi që ka ky vit kemi edhe kurrikulën gati apo jo. Godina, pjesa e tokës mbas godinës Zarfikës është pjesa ku do vendoset zonat e mirëmbajtjes së avionit, që do shoqërohet me një vendçëndrim për avionët për mirëmbajtje. Pra po të shikoni, aeroporti është shumë i planizuar në detaje. E vërtetë është. Dhe kjo është jep gjithgjatësi dhe qëndrueshmëri aeroportit që është shumë e rëndësishme në vetë civile. Edhe fazat apo jo? Edhe fazat janë të definuara se çfarë do ndodhi në secilën fazë, pasi një le të themi një njësi kaq e madhe. Njësi kaq e madhe e aviacionit civil, ku ka disa komponentë brenda nuk ndërtohet e gjitha që në fazën e parë. Ashtu siç është dhe e planizuar në studimin e fizibilitetit, ka disa faza për të avancuar me të gjithë procesin e ndërtimit të aeroportit deri në le të themi realizimin final të të gjithë volumeve dhe skopit punës që ky aeroport do të ketë. Për këtë arsye, edhe ne jemi të përgatitur sipas një kalendari dhe fazave që do hedhim hapat një nga një, po për fazën e parë, e cila do të jetë faza e hapjes pra të operimeve dhe e nisjes të disa nga sektorëve, ne jemi plotësisht gati apo jo, domethënë jemi në kalendar. Unë do të thoja diçka, në fakt po e them për herë të parë, kur ne nisëm punon në organizimin e aeroportit, ky aeroport fazën e parë kishte të akomodonte deri në 365.000 pasagerë. Mm-hmm. Por në fakt projekti është përshëritur. Pse? Sepse rritja e aviacionit na ka detyruar ne që të kthehemi mbrapa të gjithë projekteve për të bërë up to date. Ne për të thënë drejtën, Maxi, që nga fillimi kemi qenë qartë se ky vit i parë këtu kemi punuar bashkë atë projekt. Do ishte mbi 1 milion, megjithatë sigurisht që kemi qenë shumë kujdesshëm me të gjithë parametrat dhe tre skenarët pra që ka çdo studim fizibiliteti dhe ne e dim shumë mirë që 365.000 pasagerët do të arrijen në muajt e parë të operimit të aeroportit, jo në vitin e parë. Do ne parashikojmë që ky aeroport, pak aviacion civil, parashikon që ky aeroport në vitin e parë të operimit do jetë midis 1.2 dhe 1.5 milion pasagerë. Po është parashikim. Patjetër, dhe parashikimet tona bin gjithmonë jashtë kohët e fundit të aviacionit civil. Për mirë. Duhet të thënë që vjen për mirë jashtë, siç ishte rasti i Tiranës, pra, ku ne planifikonim 5 milion pasagerë etj. Dhe patëm 7.2 vitin e kaluar, presim 9.6 këtë vit. Kështu që parashikimet tona edhe me aeroportin e Vlorës, unë jam e sigurt që do të bien jashtë, por nga ana tjetër rëndësi ka që ne të dorëzojmë në kohën e durë dhe sipas gjitha parametrave që në rastin e aviacionit civil nuk kemi ku lëvizim fare, pse janë kritere ndërkombëtare që kërkohen. Ta është koordinuar shumë mirë në përgjithësi aeroporti, është koordinuar shumë mirë dhe unë do të falenderoj operatorin e aeroportit, edhe ndërtuesin sepse në çdo moment operatori i aeroportit është aktiv, pra flasim për menjun apo jo. Po, pra prandaj tash. Menjuni është aktiv, pasi është shumë e rëndësishme ta themi këtë. Pse është e rëndësishme? Sepse gjatkohës së një ndërtimi të një aeroporti, impakti që mund të jap operatori për sa i përket flow-t që ne themi pra lëvizjes, është deciziv. Sado i mirë të jetë projekti detajuar, pa praninë e atij që do ta operojë pra subjektit operues është gjithmonë i vështirë realizimi. Kështu që fakti që ju e keni prezent aeroportin e Muniut që do jetë edhe operusi aeroportit e kjo është një fakt shumë i rëndësishëm për Shqipërinë, duke pasur parasysh se është një nga operatorët më të fuqishët në të tregut evropian dhe si rjedhoi do të jetë nxitës dhe motivues për gjitha kompanitë aerore që do fillojnë të fluturojnë nga Vlora. Kështu që fakti që e keni është shumë i rëndësishëm. Çfarë po bën në këtë moment operatori? Si fuqi nga angazhuar? Si kemi funksionuar? Kemi funksionuar që pasi Mabeteksi bënte projektin, projekti rishikohej nga aeroporti i Muniut për të siguruar që plotësohen gjithë kërkesat operacionale dhe aty ku projekti kishte paqartësi ose vështirësi në implementim, kontaktohej autoriteti aviacion civil. Dhe çdo gjë, unë mendoj që procesi i ndikimit është i vështirë, është kompleks, por kanë nisur faktikisht që ditën e parë kur ka filluar ndërtimi i aeroportit. Për shkak të koordinimit që kemi pas gjithë aktorët së bashku. Shumë e qartë, nga ana tjetër duhet të thënë që e gjithë trupa e aviacionit civil në Republikën e Shqipërisë, duke nisur nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, Autoriteti i Aviacionit Civil, Alp Control, pra navigimi ajror, apo edhe trupat të tjera mbështetëse,
Jemi që të gjitha trupat përgatitura, trupat që kemi marrëdhënie të shkëlqyera si me institucionet e Bashkimit Evropian kompetente për aviacionin civil, ashtu dhe me ato ndërkombëtare. Kemi me të vërtet në radhët tona ekspert të mirë të fushës, të cilët e njohin tashmë procesin, kemi bërë një test me procesin e aeroportit të Kuksit dhe ja kemi dalë në hafate dhe në kohë, kështu që tashmë edhe skuadra tona janë skuadra me eksperiencë, me kontakte shumë të mira me partnerët ndërkombëtar dhe nga ana tjetër kanë kaluar dhe një test fuqishëm që ka qenë ai i certifikimit Kuksit. Kështu që tashmë le të themi kjo nuk është një provë, ky është një sukses i garantuar, mjafton që ne të qëndrojmë afateve dhe ndajmë si stoj tek pjesa e afateve. Së fundi punimet pa e që me rritëm shumë të lartë, jo shikoni vetë, do më thënë... Ajo që ka rëndësi është rezultati, janë afatet dhe data që ne duhet të jemi të përpikt. Pasi prej kohë, qeveria shqiptare tashmë është angazhuar jo thjesht për të dhënë produkte, vepra të një cilësie të lartë, të një cilësie europiane, por nga ana tjetër dhe në afate kohore, ashtu si që kanë qënë kur më parë. Shumë faleminderit për sot dhe do shihemi kantieret e tjera.